Se të rrinë në prato gua, do. Fshati ka i lartësi konsiderueshme, duke të është 350 metra. Ka kopshtie dhe pemë që fruta e plotë, o për është koha e vjeshës është i mbushur plotë. Tal? Është i një orë për... Blumbas, mirë të kënë një orë në Blumbas. Në pjesën atje. Dhe në kanionin e Erzinit. Is better for moon? Yeah. Ani de. Po po gata dal. Pëllumbas, pashkojmë të shpejlat e pëllumbasit. Shqipëri. Ues me to, ka hje. A kem ku në tolin? Po, po, po. Në tolin, që të muanë vigilenë. Po, a? Bravo, tal, bravo. Shtegu për të shpela. Shpela e? Zdije, ku më vëllë? E pëllumbasit, po një me mirë. Hajt. Këtë e brana të? Në sarotë, në sarotë. Shtegu i shpelës. Hajde tal, hajde. Shteg shumë interesant. Bukurina tirore. Goti të vitë shpela. Dhe të shpela 250 metra gjatë. Ja pro, arretëm. Ja pro kjo, kjo më shpela.
në nëshkëmbë. Hajde tani, hajde. Po pa muni. Hajde, s'me kas nisi. Ne po shkojmë në shpërndarje. Ne dritën çfarë? Все пашт. О, ты меня не слава. Sure. Pa si shneta patuta. Kërë të në të në të në? Ha? Kërë në? Në së në bërë. Qa? Pa jetë në rishë e mesë? Po që e kjure? Po që të në bërë në rishë e mesë? Këne e shmetë, ku përshë bërë njëmë? Ato të shumë të Allah is met. Hadi is met. Hadi tal hadi. Yeah.
Po, po edhe pakin. Tash jemi duke dalur nga shpella. E bukur. E plot stalagmite. Shpella e ku i thirret? Kjo quhet shpella e zezë. Shpella e zezë. Ose e pullumbasit. E pullumbasit. Bravo. E pullumbasit e kanë kështu, por e zezë thon ta jam në qytetar të zonës. Po. Faleminderit shumë. Se e qesh një tubë unë. Ismet? A krytëm shpellën? Po, a krytëm shpellën. Shpella e zezë? A zezë, a? E pëllumbosit, po. Shpella e zezë e pëllumbosit? Po. Sa ke gjatësia, gjatësia, sa ke në të? 250 metra e gotë. A më konë pëllumë së patë të?
Jumër e veti punjë. Unë punoj me në YouTube. Mashallah. Vai, Smith! Ik heb het bijna een goede, hé! Lumi Erzen. Erzen, ja? Bravo. Haydi, haydi. Lumi Erzenit. Vatan! Vay mı? Smith!
Nej. Kanyoni Lumit Erzen. Lumit Erzenin dhe Lumit më të bukur të Shqipëris, që li poron nga moli i thas, i pjesën përëndimore të Shqipëris. Ose atrakcioni vërtet turistik, ka një kanyon shumë të thyër, ka shkembe të shkëqyër, ka shpela, gjitha më rekomisë të gjithërën janë bukur të Lumit. Hadi. Lumi i Erzenit, apo? Erzeni, Lumi i Erzenit. Kuporarke, kuporarke. Peka, kone njesht nga mali me gropa. Kone me gropa, moni ka. Nështë tjetër i vjen nga jo, janë atë mali, mali Pahut edhe mali... Qa, të vjetra i ka, të porin ma? Ka shumë, po... Ka shkohet dhe burimi, ka shkohet. Përës me do! Përshëndetje, nga kanjoni i Lumit Erzen. Ja të ndëruar, shikoni edhe vetë qëfar mrekullie ka Shqipëria. Qëfar djenë, qëfar shkëmbi, qëfar gjenëbrimi, qëfar dojë të ndëruar. Me plëtë kuptim dhe djallës ka përshë, në i prashë një ka praqipi të kori Shqipëri, të male, të një. Rujo! Por në të nërë.
e prekshme të ka pari kështë. Mesin. Where is Smith? Where is Matt? What is it? Yeah, we're moving over there. Janë është në Shqiprin mesme. Fantastic.